Rrugët dhe pikat turistike të Parisit janë njerëz zakonisht të qeta. Disa turistë vendas ndodhen këtu, por me ndalimet e udhëtimit për koronavirusin, jo ata të huaj. Përfshirë edhe një prej burimeve kryesore të këtij qyteti, amerikanët. Ata nuk janë askund në këtë bar që novelisti amerikan i shekullit të 20, Ernest Hemingway, frekuentonte dikur, ose në këtë librari popullore në gjuhën angleze, e themeluar nga një mërgjimtar amerikan një shekull më parë. It was a big shock. Ishte një tronditje e madhe kur morëm vesh në mars se gjithçka ishte anuluar. Të gjithë njerëzit që do të vinin për pushimin e Pashkëve, të gjithë ata që do të vinin gjatë verës, edhe ata që do të vinin në shtator, të gjitha u anuluan. Turizmi përfaqëson industrinë më të madhe të Parisit, duke punësuar gati 10% të forcës punëtore të zonës. Amerikanët numërojnë ndër vizitorët më të mirë këtu, ashtu si edhe në të gjithë Evropën, e cila mirëpret rreth 15 milion udhëtarë të huaj çdo vit. American tourists are great. Turistët amerikan janë të shkëlqyeshëm. Sinqerisht mendoj se ata janë më të mirët. Ata e duan Parisin, ata janë të çmendur për Francën. Ata janë shumë të kënaqur nga gjithçka, nga savoir vivre, nga ushqimi, nga lumi, nga bukuria e arkitekturës. Por tani për tani ata janë jashtë një liste të re të udhëtimeve në Bashkimin Evropian, që përfshin vende si Kanadaja, Tunizia dhe Kina, nëse Pekini do të lejojë hyrjen e udhëtarëve nga vendet e BE-s. Unioni do të rishikoj listën regullisht duke shtuar vende, por edhe duke hequr të tjerë, ndërsa situatat shëndetësore do të ndryshojnë. Në qershor, sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo tha se shtetet e bashkuara po punonin me BE-n për hapjen e sigurt të kufive. Mendoj se të gjithë po e marim seriosisht nevojën për të kuptuar se si ta rihapim. Duhet ta rikthejmë në funksionim ekonominë tonë globale, do të punojmë për ta realizuar si që duhet, duam të sigurohemi që hapja të jetë e bazuar tek shkenca dhe shëndetësia. Vendosja e kufizimeve të udhëtimit nuk ka qenë çështje e thjeshtë. Nganjëherë shndërrohet në mosmarrveshje. Kur Evropa u bë epiqendra e pandemisë në mars, Washingtoni ndaloi vizitorët evropian. BE-ja u kundërpërgjigj shpejt. Tani rastet po bien në shumë vende të Evropës dhe po rriten në pjesë të Amerikës. In a way, it can be seen as a... Në një farë mënyre mund të shihet si një shpjegim se Evropa nuk ishte shumë e impresionuar nga masat e marra nga Shtetet e Bashkuara, por gjithashtu ka një reciprocitet. Nëse SBA mban masën e saj të ndalimit për evropianët, atëherë edhe ne do të mbajmë tonën. We will keep ours as well. Koronavirusi gjithashtu ka veçuar Evropën dhe Shtetet e Bashkuara edhe në fusha të tjera, ndërsa u japin përparësi qytetarëve të tyre për vaksinat të mundshme ose ilaçe premtuese. Analistët thonë se Evropa gjithashtu ndihet e kapur në mes, pasi tensionet amerikano-kineze janë rritur gjatë pandemisë. Dhe në fillim të këtij viti, disa politikanë evropian akuzuan amerikanët se devijuan maska që ishin porositur për qytetarët e tyre, pretendime të cilat zyrtarët amerikanë i hodhën poshtë. We didn't feel treated like... Nuk u ndiem të trajtuar si aleat, kështu që tani mendoj se evropianët janë më të vetëdijshëm për të marrë drejtimin e tyre. Çfarë do drejtimin që të marrin marrëdhëniet transatlantike, shumë këtu shpresojnë dhe presin që amerikanët të kthehen, herët apo vonë.